Përshëndetje. King Struga, Dardania MC. Unë jam themeluesi i klubit motorist Dardania MC. Desha t'ju tregoj për veshjen e motorit që e preferoj kuq e zi, dorezat, pucat, dorashka special me vrima ajrimi me plastikën, nuk rrëshqasin dhe mund ta punosh telefonin, një special. Dhe kemi këpucët kuq e zi. Janë special, shiko. Nuk rrëshqasin, as te marshat, te frenat, nuk rrëshqasin. Hapen këtu, janë special, me këto shtrëngohen këtu. Dhe kjo, ju kisha lut, vetëm me vepra punoni, jo fjalë.